2100 zonës e klasave të nënta të komunës o Ferizajt sot janë nështruar testit të arritshmëris në për 4 qendra të testimit. Zyrtarja arsimit në Ferizaj Sadi Hajdini tha se procesi testimit ka shkuar mirë dhe se nuk kanë hasur në asnjë problem. Po, sot është moj testi i klasve të nënta, i kemi në komunën Ferizajt janë 4 qendra të testimit, gjithsejt do të nështruar në 2100 zonës. Në këtë qendra këtu ku jemi janë 579 zonë që janë duke u mbaj testi. Me ku ka në ardhë administrus, me ku testet, zdo gjonë ka shku dhe dhe imi tashon të shku zdo gjonë në regull. Nuk kemi pas probleme, gjithë ata të cilët, në zanëcët të cilët, nuk kanë qenë për lista, po ka pas të rastët të cilët janë të readresume që është dashti në shuqë janë duke mbaj testin. Rezultatet e testit të arritshmërisë do të publikohen më 8 qershor. Ky test ka për qëllim që nxënësve të cilët përfundojnë klasën e 9 të mundsojë orientimin në karrierë dhe të bëjnë klasifikimin e profesioneve në bazë të numrit të pikëve që marrin.